zis raportul, tu își pun și nu scrie do të vedem. U përmend dhe që Korça ka një traditë dhe kulturë dhe kjo e ka ndihmuar shumë në pasin e tyre rezultateve shumë të mira në drejtim të mos mbjellje apo mos kultivimit. Dhe se unë duhet të shtoj, përveç kësaj, jam shumë dakord me të pjesë, është që nëse ne do ta provojmë të ta lëmë pak në rënë të lirë, nuk do të ketë ky rezultat. Sepse përveç personave që do të tentojnë të kultivojnë, besoj që do të ketë edhe persona të tjerë që do të organizojnë këtë kultivim, dhe Korça nuk do të ketë më këto nivele rezultateve siç kemi sot. Kështu që nisur nga kjo, ne do të qëndrojmë fort me shumë vendosmëri kësaj pune që ne po bëjmë, me shumë seriozitet e profesionalizëm. Dhe unë këtë kam kërkuar fillimisht nga stafi i policisë shtetit, për të qenë shumë rigoroz, për të qenë shumë vendosur, dhe jo vetëm për të raportuar aty ku ka kanabis sipas zonave të përgjegjësisë, por për ta dokumentuar këtë aktivitet kundralishëm dhe për ta goditur, azgjësuar gjitha bimët që janë kultivuara. Për sa i përket logjistikës, me shumë të drejtë u përmend, unë këtu do të kërkoja mbështetjen e gjithë institucioneve që ju drejtoni këtu. Logjistika që policia e shtetit ka, është kjo që ka. Dhe në nuk e kemi fshehur, por gjithë të dimë se çfarë logjistika ka, dhe terreni i thyrë, terreni malor, e bën edhe më të vështirë në kontrollin. Duhen ato mjete më specifike. Kështu që të gjitha bashkitë, cilat kanë mundësi, të gjitha institucionet, cilat kanë logjistikë, kanë ato mjete, ka dëshmërisë lartë, mund të të kërkoja që të jenë në mbështetje të policisë shtetit, në qëllim që këtë punë ne ta kryejmë të gjithë bashkë dhe ta çojmë me sukses deri në fund. Të gjithë jemi përgjegjës, të gjithë jemi të detyruar, të të ngarkuar me këtë punë për të luftuar, kështu që nuk na përjashton asgjë nga përgjegjësia. Ne këtë punë do ta bëjmë si me mjetë si pa mjetë. Dhe policia ka treguar vetëm që e bën këtë punë. Edhe në kohë të vështira e ka bërë punën dhe me shumë kosto, po e ka bërë punën. Nuk të me shumë kosto në logistikë, po shumë kosto dhe njerëz, dhe njerëz. Edhe asnjë nuk është tregu. Kështu që kur flasim për çakun e Korçës, nuk e vëmë diskutim që do realizohen gjithë objektivat që janë vendosur nga vetë ne, antarëve të pasportës, dhe dhe realizohet me një nivel ose rezultat pozitiv që duhet tjetë shembull për të gjitha qaqet e vëndit tonë. Rezultati pozitiv në qakun e Korçës duhet tjetë një, që të duhet një motiv për çdo qak për të treguar që po, kjo punë bëhet. Dhe bëhet konkretisht. Dhe ja ku është rezultati që kjo punë bëhet kështu. Kështu që ndaj unë sot erdha dhe mora pjesën të takim, për të dhënë një mesazh edhe më gjerë, jo vetëm për qarkun Korçë, për të dhënë një mesazh edhe më gjerë që policia është vendosur dhe do të qëndrojë fort ndaj çdo individi apo grupi individësh të cilët përpiqen të kultivojnë kanabis me të gjitha format dhe instrumentet ligjore që ka në dispozicion, me gjithë kapacitetin e saj njerëzor
dhe logistik. Dhe për derisa këtu po flisim për pamjeshtrueshmëri të kapacitetëve logistike, do të them që aktualisht ne kemi mbështetje edhe nga Guardia di Finanza me monitorim nga ajri. Kemi shtuar numrin e dronëve në çdo territori qarku, dhe territori vendor të policisë me qëllim monitorimin atyre zonave të për të thepisur. Jo më largë se para dy javësh, besoj e keni parë dhe në media, një nga kolegët u aksidentua, duke kontroluar në grupe kontroli bashkë me kolegët tjerë të policisë në një zonë thepisur malore. Për fatë mirë, është mirë, nga në shëndetorë, dhe i zaqit të pisë të rene, sa që me zi, me një përshqësi shumë madhe, e kemi nxjerë me helikopterë. Kjo të regonë edhe njerë, gjithë dhe dosmëri që policia është të ka, për të shkuar dhe për të kontroluar çdo plan të territorit dhe zonës përgjithsisë nga hapë. Dhe në atë konceptin tim personal, unë habitem kur dëgjoj që ka individ që vazhdojnë dhe kultivojnë, që kuptoj pse i harxojnë, pse investojnë kot, për të punë. Nuk e di se çfarë gënjen, mendja, apo ndonjë zë i brendshëm apo jashtëm, por nga kjo punë nuk do të fitoj askush. Dhe nuk ka përfituar askush që jo vetëm kultivon, por edhe që bën sikur nuk shikon, apo më keq edhe ndihmon ta individ të grupe kriminale. Përveç pjesës së kultivimit, Korça, policia Korç ka qenë në këmp dhe ka qenë në lartësinë e duhur për të goditur edhe problematika tjera, si që janë tregtimi dhe shpëndarja e kanapsit, sidomos në zona publike, apo pranë në institucione arsimore, shkollore, dhe si të tha edhe nga kryetari i bashkisë, e falenderoj për vlerësimin, është një goditje që i është dhënë kësaj vëndërie kriminale për të pasur një qytet më të pastër dhe fëmijët shkojnë në shkollë të qetë, të pa ndikuar apo të pa rrezikuar që dikush do t'i ofrojë kanapis, do të shesë kanapis për ato që donin kanapis. Një aspekt tjetër që unë dua të vlerësoj punën e bërë deri tanishme është tentativat për trafikim të kanabisit. Ka pas disa raste, të cilët janë goditur në tentativë për dalë nga kufiri. Dhe kjo është një punë shumë mirë e bërë për të treguar çdo individi dhe grupi që as nuk e kultivoni dot, as nuk e shisi dot afër shkollave dhe as nuk e trafikoni dot. Individ që ndoshta deri dje janë marrë të punë, sot duhet të jenë qartë në përshenzën e tyre që ka dhe jo. Nuk bëhet kjo punë. Ndoshta do vjenë çudi këto individë, sepse janë mësuar me të tjera qasje. Por si puna saj gjobës që ta prodhon makineria, radari, elektronik, që nuk e punë fare me punësirë policisë dhe nuk ka negociat në atë makineri. Prodhohet gjoba, në dhjë me zartë të shpia. Nuk ka negociat dhe nuk ka diskutim. Kështu është edhe kjo punë. Nuk ka asnjë negociat, në asë këmë policinë e shtetit, dhe nuk ka asnjë diskutim që ne do të qëndrojmë deri në fund kësaj pune. Dhe qëllimi i ynë i gjithë këtu i përbashkët është që të kemi një ambient sa më të pastër dhe me sa më pak krime,
sa më të qetë për ne që jetojmë këtu dhe për të gjithë ata turistë, po themi, që duan të vizitojnë dhe kalojnë pushimet në qafën e Korçës apo edhe më gjërë të tjera të vendit tonë. Unë dua të zgjatem, tash më vjen mirë që dëgjoj vlerësime shumë pozitive nga të gjithë, por në njëherë nuk është e lehtë kur je viktimë e suksesit, drejtor, që me qenë se keni arritur në këtë lloj niveli, duhet të shi akoma më shumë punë për ta mbajtur, bashkë me kolegët e tjerë, duhet edhe më shumë punë akoma për të pasur rezultate edhe më të mira, e mira s'ka fund. Kështu që fjalë të jetë një motivim për gjithë ju, për gjithë kolegët, të drejtës vendore, të drejtës kufirit dhe migracionit, që të shohim rezultate edhe më të larta në të ardhmen. Duhet ju falenderoj të gjithëve pjesëmarrës në këtë takim. Me të rast duhet falenderoj edhe mediat, të cilat gjitha mediat të cilat pasqyrojnë pandalim punën e policisë shtetit, informojnë publikun, sepse dhe kjo është një mënyrë e parandalimit, si thua, dhe e ndërgjegjësimit të gjithë komunitetit, për të qenë sa më qytetar dhe për të qenë sa më në krah të ligjit dhe jo kundër tij. Punë të mbarë të gjithë dhe ju falenderoj. Shumë falenderoj, drejtor. Në fakt, në konkluzion, fillimisht do doja të shpreha një falënderim të posaçëm për gjithë punën, për çështimin e strukturave të policisë, të institucioneve të zbatimit të ligjit, padyshim edhe për bashkëpunimin e shkëlqyer me drejtor Gjovalinin, drejtor Hadmirin, kolegët e tjerë në kuadër të këtyre përpjekjeve, dhe siç e përmenda edhe më herët, siguria publike ka një diapazon më të gjerë se sa dhe tematika e kanabisit, sepse nuk lidhet thjesht me krimin e mirëfill, lidhet me të gjitha fenomenet e tjera, qarkullimi mjeteve, trafiqet, menaxhimi situatave konfliktuale, apo po doni edhe rastet kur është e nevojshme një mbikëqyrje, po themi policore komunitare në raport me zhurmat, akustikën, në funksionet e të sezonit turistik. Bashkitë kanë hartuar tashmë planet lokale të zhurmave dhe për këtë do duhet të zbatohen edhe në të ardhmen. Gjithashtu është edhe një instrument tjetër në fuqi i vënë në dispozicion nga Ministria e Brendshme dhe është shpërndar zyrtarisht bashkive për strukturat e këshillave vendore për sigurinë publike. Edhe aty është një strukturë që ka në përbërje një përfaqësi të caktuar institucionesh, që nëse mblidhet në mënyrë frekuente, sepse nuk mjafton të krijohet, është e nevojshme edhe të mblidhet në mënyrë frekuente, aty parashtrohen edhe problematika të aspekteve komunitare që mund të mirë administrohen me një fokus më lokal. Dhe në këtë kuadër unë do doja ta mbyllja këtë takim me një mesazh që mendoj se është i lidhur jo vetëm me detyrat funksionale të çdo institucioni, duke filluar nga strukturat e policisë së shtetit edhe institucioneve të tjera, por edhe me një përpjekje të përbashkët për të krijuar një filozofi pune dhe një ortakëri bashkëpunimi me publikun, me familjen, me komunitetin, me shoqërinë të rësi, me shkollat të opcioni, për të rritur edhe cilësinë e edukimit në funksion të nevojshmërisë edhe aspektit të rëndësishëm për konsideratën e sigurisë publike si një domosdoshmëri për bashkëjetesën më të mirë. Edhe në këtë kuadër mendoj që kjo përpjekje është punë e vazhdueshme, siç e thatë edhe ju drejtor, për të garantuar që suksesi realizuar të thellohet, edhe pse jo për të mbritur në standarde bashkëjetese që të mund të merren edhe si bazë krahasimore për çështjet e tjera. Unë falenderoj shumë edhe për mbështetjen dhe për prezencën tuaj këtu. Edhe mbarvajtje sa më të mirë të sezonit turistik edhe të gjithë profesorëve primit që drejtoni. Gjithë mirë.